Alban, të përshëndes. Përshëndetje, Flori. Përshëndetje. Alban, e bëjmë këtë lidhje së bashku për të pyetur pak si ishte atmosfera dhe në të vërtet, tani si gazetar, po edhe si një njeri cili po ndan jetën tënde për të oqeanit. E prisje që t'ishte një rezultat i till, të merrej senati, të merrej vota popullore, edhe ndoshta edhe kongresi, ashtu siç thon parashikimet. Po në fakt, Flori ka një kohë gjatë, do më thonë jam vendos tashmë 2 vite e gjysmë në Amerikë, po. Por ka dikon 7 apo 8 muaj që përthuaj se veç Amerikanët kishin vendosur për kënd votojnë, dhe kjo euforia e zgjedhjeve që zakonisht mbretëron te ne, Kosovë, Shqipëri, në Amerikë nuk e shë, përshka kësë Amerikanët nuk duan që të flasin shumë për zgjedhjen e tyre, por gjithmonë ka pas një tendencë që ose janë anku vazhdimisht sa i përket çështjeve ekonomike, sepse amerikanët këtë e kanë primare. Do të thonë çështjen ekonomike nuk është se mërziten shumë ose bëhen me rak se çfarë po ndodh jashtë Amerikës atë shumë, sa e kanë prioritet çështjen e tyre ekonomike që në fakt i prek direkt ata si qytetarë të këtij vendi. Po të them drejtën, një fitore e tillë nuk është se është parashikuar, sepse mediat këtu vazhdimisht e kanë dhënë si një, se do të jetë një garë shumë e ngushtë me zonjës Harris dhe prezidentit Trump. Dhe vetëm dje, për shembull në vendin ku unë jetoj, në Wisconsin, parashije që të ishte një parë, si që themi, dhe me thonë, battleground që i thojnë Amerikanët, ose është fush betej, mes dy kandidatëve, doli që zonja Harris të humbte Wisconsinin, dhe ishte një prej shteteve më të rëndësishme, sepse këtu kemi të bëjmë me një kategori të njerëzve që në fakt ekonominë e kanë primare.